Instituti për zhvillim të bashkësisë në partneritet me shoqatën gjermane DBB International ka realizuar projektin Arsim dhe Trajnim Qasje Re për Socializim Efektiv. Qëllimi i projektit është që të ndihmojë persona që pasi kanë mbajtur dënimin që të integrohen në shoqëri dhe të jenë të aftë për tregun e punës. Sipas Sreten Kocevskit nga Instituti për zhvillim të bashkësisë, bëhet fjalë për projekt për furnizimin e burgjeve me kompjutor dhe pajisje tjetër të nevojshme për realizimin e trajnimit. Nimeve që kanë të bëjnë me mësimin e gjuhës angleze, berber, bukpjekës e kështu me radhë. Целта на проектот е да обезбеди обука и поддршка на затворите во Тетово и во Штип. Me këtë mendojmë se do t'japim një trajnim kualitativ dhe personat e dënuar pas përfundimit të vuajtjes së dënimit me burg do t'jenë të aftë që të punësohen. Në këtë trajnim marrin pjesë nga Agjencioni për Punësime, Zyra e Avokatit të Popullit, shoqata joqeveritare dhe të gjithë ata që kanë pika të përbashkëta, që punojnë në zhvillimin ekonomik apo arsim, me qëllim që në të ardhmen personave që kanë kryer burgun të mund të u jepet mundësia që të risocializohen në shoqëri. Projekti është financuar nga Bashkimi Evropian dhe implementohet në burgun e Tetovës dhe të Shtipit.